interesant. A o diçka extra. Prime mi ka porosit do tesha e firm që shumë pëlqen. Fustona për dorë, smaka na xhexha e vente. Urimi mi ka zgjedh. Edhe Alisa nuk i ka po halo. Ajo kom qëllu numrin, në ne. Në me. I zhëllos me kjo marë xxxx. Sot kira me vërtë tu, a je për në me designer asje. E qika, e dini ku më lajmëru mas këse video. Në numërën ja u jepi, a në që këmë më. Në që në më të cepa, më këmë këmë. Lui skape, skape lui, skape lui. Ashti ka e shtjerë kina mi Alisa syt Alisës. Se Alisa ku mi vesh te shat pa i po heq. O, pritë që kesu pa i ka. Pse? Ka vogël. Më në kom di shkaktë, ore, më në kom. Më në kur gjënë se ti dvogël, ti t'kish bota mën. Alisa, se kjo ku mi vesh te shat pa i po heq. Ti më të me mandojnë frymen! O ne më sy, jo! O ne kejti më të po poshtë. Prima? Po. E bëlla. Atë janë kejtë pi BellaBarnett. BellaBarnett. Njetë pi butërëm. Prima? Po bëlla. Ta ku morë një njërë ma... I shova, ju na njërë që së më pëlqenë. Shë përstohë në i parë. Qa për të vëtë? Hajde. Mira kec. Hajde. Qa po të një, guys? Oh my god! Qen? Kërë? Tifër. Që këtë ditë për me zgjellë që ta? Të pëllqen për një me? Shumë, tifër. Edhe në gjyrë. Për një me kërë nuk isha marrë gjithë në gjyrë. Për një me? Se... Zdi, isha tukë të mësë, po mësë nuk po më shkonë. A po përqenë? Me qaj kështë kombinu qëto? Me qaj të veshë mje. Prim! Qëpa shtikla, qëpa qante, qëpa... Që të më dhe që qështë? Lje krejt, lje krejt. Që që? Të qkujem tuk pak, të isha nështë të spilqen shumë që ke farë në mes, që ke në gjyrë tjetër. Qkjo? Jo, që ke përqen. Të t'jabë mundësi me kombinu diqka, a bëdem? A ke prit që rëndë që shtë mirë? Jo. Pse? Kështë dhe me më në keqë? Tuk. Qka fustonë a kreti këmë përësit të BellaBarnett? Wow, që ke pëmë tuk e të my favorite. Dhe një problemet që më dojë dhe nusë së kemi apalu me qëtë fëstanë, që më shkëm dorësëm. Qa është? Se është të shka, wow. Për në me a? E, me se që e. Kështë? God, okej. 4 vjetë bashkë, e pas ka vletë. Dhe të përma dhe sheshien, ma mirë se onë e vetë vetës. Më më ngushtu në belë, se kuku, se me pas korsetë, ama s'po kanë. Të tala. A po përqen? Shë. Next? Që këtë tash është për deti. Që në është të vrejtë e pak që kemë është tjirë. Po bre. Deti pas këmërë. Wow. Qa? Shë. Rem, që kërë kësë t'i rjetë, që të shumë desh. Ja për deti, ba. Aaaa, për deti, ba. Pro, më që Maldive, nëse dikën tjetër, my friend. Se në dorë se se. Tour City. Bre, interesant. Shumë i mirë. Ola dhe ku shumë i bukur. Edhe në gjyra. Që përme në? Edhe në gjyra shumë. Juhu. Te edhe në që në s'kam qef. Në t'li vdu. Po e pas keq kveq. Po moje. Po për në me për bëjka pak i matë që të të gjithë. Dhe po do t'ka me në gushtu pak. Shumë i bukur. Pa ka në bukur vetë strengë kështë. Jo, thank you, I did that. Hello guys,
Qikë ke vlogo. Në shodhe ka pëlqyë zëti juve, ju pëlqyë fustola, mu ka pëlqyë shumë. Në normal t'i ke skin. Edhe Alisës edhe ty e ka pëlqyë. Aha, shumë. Gjurë, kur po janisi me menu, krej ku pëlqejnë ti. E mu krejtë mu ka pëlqyë, po ma shumë të bardhe edhe jelo. Prima. Që të ato të rishë. Për një me. Le që keni këshiku edhe keni post durim me durim e qëtu 6 minuta. Edhe njejt edhe mu që ashtë dhe. Edhe na i dojna shumë, guys. Like, subscribe. Nëse tani mi gjithë fustonat, keni linkat pusht.